Këngëtari Bardhi Drizi dhe Sara Gjordeni do të bëhen prindër për herë të parë. Ditën e sotme përmes një postimi në Instagram kanë zbuluar dhe gjininë foshnjës së tyre. Dy ish banorët e Big Brother VIP do të mirëpresin në jetë një vajzë dhe në momentin kur u zbulua gjinia, çifti shpërtheu në lot. Të dua më shumë se veten, ka shkruar Sara krahas videos emocionale. Ish miqi Sara Gjordeni pas përfundimit të eksperiencës në Big Brother VIP, me sa duket, do të rikthehet në ekran si pjesë ndonjë emisioni televiziv përmes një postimi në Insta Story. Ish banorja ka nxitur dyshime se bëhet fjalë për një projekt në ekran. Jeni gati të shihni gocën gjithë sezonin në ekran? Ju apo jo? Ore, ka shkruar Sara, e cila në sfond kishte vendosur një foto të saj. Ish miqi dhe këngëtari Bardhi Drizi së shpejti do të bëhen prindër për herë të parë. Kujtojmë që çifti është njohur dhe dashuruar brenda shtëpisë së Big Brother, ndërsa e çuan lidhjen e tyre në një tjetër nivel, atë të fejesës. Sara i tha po propozimit për martesë, teksa dyshja kanë nisur bashkëtesën. Gjordeni ka zbuluar detaje të reja mbi jetën e saj personale. Sara ka treguar se Bardhi e ka bërë për të qartë sepse zgjeroi njërin nga çorapet e bebit të tyre.